Pyetja e dytë që pret të marrë përgjigje është pyetja që ju, shumë nga ju, shpesh bëni për dokumentat, për të qenë më në fund të njëjtë, të barabartë, pas një dallim, jo vetëm në jetën e përditshme të punës, por edhe në letrat e këtij shteti. E pra, sot ne kemi mundësinë e artë që në ndërkohë që kemi ndërtuar dhe po ndërtojmë dita ditës një marrëdhënie shumë pozitive me fqinjët tanë këtu në Greqi, të mos presim se deri kur do të bëhen dokumentat për të gjithë shqiptarët që jetojnë këtu, as të mos presim se deri kur do të përfundoj gjithë negociata për marrëveshjen e pensioneve, që është edhe marrëveshja më e vështirë e pensioneve, prandaj ka mbetur dhe e fundit, po në 11 maj të votojmë të gjithë bashku aty ku gjendet forca e dur, në kohën e dur dhe në vendin e dur, që atë pasaportën që mund t'ju duhet edhe 10-15 vjet ta merrni nga shteti grek, ta merrni nga shteti shqiptar si pasaportë Bashkimit Evropian.